Zyra e kryetarit të komunës e Gjilanit në bashkëpunim me organizatën Let's Do It, pastaj Drejtoria Komunale e Arsimit, ajo e shërbimeve publike e shëndetësis, FSK, Ekohigjena, Hidra Morava, Nxënës e qytetar, kanë shënuar sot 5 qershorin ditën e mjedisit. Aktiviteti për pastrimin e mjedisit është realizuar në lokacionin e ashtu quajtur tek pishat në fshatin Velikinc, që është në kuadër të aktiviteteve të ndryshme të ndërmarra në zona e format të ndryshme për gjelbrimin dhe pastrimin e komunës së Gjilanit. Drejtori shërbimeve publike, infrastrukturës dhe banimit në komunën e Gjilanit, Naser Korça, ka theksuar se vendi i ashtu quajtur tek pishat është një vend shumë i bukur me hapësirë mjaft të madhe gjelbruese ku qytetarët kanë mundësinë ta shfrytëzojnë për të pushuar. Mirpo, ai bën apel tek qytetarët që të kujdesen për pastrimin e ambienteve, sidomos ato të cilat ata i shfrytëzojnë, duke theksuar se ta ruajmë ambientin sepse ne kemi nevojë për të jo ambienti për neve. Në bëj apel edhe të ata qytetarë që frekuentojnë këtë pjesë, po edhe pjesë tjera të pyjeve, të pjesëve ku e frekuentojnë, mbas pushimit, mbas vikendit bukur që mund ta kenë, të mbledhin betorinat me vete edhe të mos lanë betorina prapa sepse vetë ata sigurisht se mas 2-3 dite kanë me arë me frekuentu në njërë që ta kënë pastër këtë ambjant, ta mirë mbajnë. Sepse ne kemi nevoj shumë për mjedisin. Sigurisht mjedisin nuk ka nevoj ashtë për neve sa ne kemi për të. Kurse, Vjollca Ramabaja, koordinatore e organizatës Let's Do It për regionin e Gjilanit, ka thënë se ky aktivitet po ndërmiret për pastrimin e ambientit, por edhe për vetë disimin e qytetarve që gjithë se cili duhet të kontribuoj në pastërtin e mjedisit. Nuk është ky ambient vetëm i joni, por është i gjithë qytetarve, edhe nëse ne e dëmtojmë natyrën, atëherë ajo na hakmirë të gjithëve, jo vetëm neve. Kështu që i kisha këshillu gjithë qytetarët e Gjilanit që jo vetëm ditët kur janë për mjedis, por vazhdimisht mirën me pastrimin e ambientit ku jetojnë, sepse nuk është vetëm oburri tyre i ai që duhet me mirëmbajtë me pasu, por gjithë ambientit që i rrethon është i tyre. Ndryshe, aksioni ta pastrojmë Kosovën është zhvilluar në të gjitha komunat e Kosovës.